Këtë të enjte në Tiranë, u mbajt mbledhja e Këshillit të Stabilizim Asocimit, mes BE-së dhe Shqipërisë, që solli në kryeqytet, edhe dy zyrtarët e lartë të BE-së, Josep Borrell dhe Oliver Várhelyi, Kryeministri Rama, gjatë fjalës së tij, tha se projekti i pasaportave të arta është pezulluar derisa gjykata evropiane të marrë një vendim. Kemi bërë qartë që e kemi pezulluar procesin deri kur të sqarohet në nivel evropian qëndrimi. Ne nuk e shpikëm këtë, e morëm nga vendet e BE-së, që kanë zbatuar me sukses, ka një çështje në gjykatën evropiane, ne nuk do ta nxjerrim më këtë iniciativë në tavolinë pa parë si do të përfundojë çështja në gjykatën evropiane. Nëse gjykata evropiane do të vendosë kundër pasaportave të arta, kjo është një çështje e mbyllur. Shefi I politikës së jashtme të BE-së, Josep Borrell, tregoi hapur qendrimin e BE-së për krijuën e opozitës, Sali Berisha, I cili është pallur në ngrata nga SBA-ja dhe Britania e Madhe. Pamja jonë, e vetëmja gjë që mund të themi është që ne I marrim vendimet për sankcionet e Këshillit. Dhe kjo janë pjesë e politikës së jashtme dhe sigurisë, por me sa di unë, nuk kam asnjë informacion për propozim për sankcione për qytetarë shqiptarë. Borrell komentoi dhe dialogun Kosovë-Serbi, teksa shtoi se të dyja palët kanë pranuar propozimin evropian, por është e rëndësishme afati kur do zbatohen. Patjetër, kjo marrëveshje sjell shumë shpresë për normalizimin e marrëdhënieve midis Prishtinës dhe Beogradit, por një gjë është marrëveshja dhe një tjetër gjë është si dhe kur zbatohet kjo marrëveshje. Oliver Várhelyi, duke folur për integrimin e Shqipërisë në BE, tha se edhe kjo e fundit ka detyrim që të mbajë premtimet, kur nga ana e Shqipërisë janë mbajtur. Çdo gjë tashmë është në vendin e duhur. Kemi bisedimet e antarësimet, kemi një agendë të qartë reformash që duhen kryer, pra gjithçka varet nga sa shpejt përmbushen kushtet për antarësim nga Shqipëria.